Mirëmëngjesit të gjithëve nga studio live e Report Televizion, ku do të jemi bashkë në këtë hapësirë të parë të mëngjesit të ditës së shtunë, një mëngjes i ftohtë dhe me shi. Ne do të njihemi padyshim edhe me titujt kryesor të gazetave të ditës së sotme, por mos u shkëpusni edhe më pas nga Report Televizion, pasi do të jetë një maratone vërtet informative, pasi ditën sotme në orën 10 është thirrur edhe kuvendi i Zotit Berisha dhe do të shikojmë hapasapi se si do të shkojë. Por fillimisht dua t'ju njohë edhe me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, ku padyshim do ta fillojmë edhe me gazetën Panorama. Titulli kryesor i gazetës Panorama për sot është Nuk ulemi me Berishën, non grata që nga periudha e Trump. Qëndrimi final i amerikanëve. Zyrtari i lartë i Dash tha për News 24 se vendimi për shpalljen non grata të Sali Berishës nuk është politik, por institucional, që kërkon vite për të marrë. Ajo hodhi poshtë akuzat që sipas tij qëndron George Soros, ndërsa shtoi se në këtë do të ketë dhe persona të tjerë non grata në Ballkan, por edhe në Shqipëri. Do të kalojmë tani te një tjetër zhvillim, po në faqen e parë të gazetës Panorama, që lidhet me Partinë Demokratike. Sot ditëlindja e Partisë Demokratike, Basha thret demokratët në Seli, pra pas skenat dhe sekretet e kuvendit që do të mbaj Zoti Berisha në orën 10 në stadiumin Air Albania, në fakt një kuvend i rëndësishëm që është thirrur nga Zoti Berisha dhe që mund të ketë edhe zhvillime mjaft interesante. Çfarë pritet të ndodhë sot në selinë e PD-s dhe në stadium? Përplasja finale për numrin e delegatëve. Gjithçka do ta gjeni në faqen 4 dhe në faqen 5. Kalojmë te një tjetër zhvillim i gazetës Panorama, që lidhet me skandalet e tjetërsimit të pronave në Bregdet. Do të shkojmë në qytetin e Himarës, ku policia e Vlorës ka arrestuar 10 persona në Vlorë dhe në Himar, të cilët merreshin me pjesën e tjetërsimit të pronave duke manipuluar dhe duke tjetërsuar dokumentet. Gjithë ky material mund të gjendet në faqen 8. Më tej kalojmë edhe tek një tjetër zhvillim. Nga sherrit e atentatit, çfarë fshihet pas vrasjes në Laç, një ngjarje rëndë në fakt që ka ndodhur një ditë më parë, ku u zhvrar një biznesmen në fushën e ndërtimit. Të ko kalojmë te një tjetër aspekt që lidhet me kompensimin e pronarëve. Shifra rekord zbardhet fondi. Në 3 vjet do ndahen 120 milion dollar për pronarët. Edhe këtë informacion do ta gjeni në faqen 21. Kalojmë tek opinionet e ditës. Në fakt, një koment vjen nga Zoti Eduard Zaloshnja dhe quhet karikaturizmi absurd i mulletit dhe i protopapës nga socrealizmi. Informacionin mund të gjeni në faqen 2 dhe 3. Për të kaluar të një tjetër opinion, i cili lidhet me ekonomin turke dhe quhet ekonomia turke Erdogani i bën reklam modelit kinez. Një hapësirë e rëndësishme në fakt ditën e shtunë, gazeta Panorama ja kushton edhe zhvillimeve që vijnë nga showbizi dhe lajm kryesor bëhet për Big Brother. Panorama Plus është suplementi në fakt i gazetës Panorama dhe flet për Bora Zemanin, e cila do largohet nga emisioni për Puthen. Luana Vjolca në garë me Klea Hutën për t'i zënë vëndin. Pra, me sa duket, do ketë lëvizje edhe në ekranin e një televizioni këtë madhë kombëtar. Ndërko, lajm tjetër i rëndësishëm, pa dyshim, që është zhvillimi nga Big Brother. Lidhja e Donaldit me Beatrix hy në krizë, zbulohet skema e trekëndshit të dashurisë dhe tradhtia për të cilën ai nuk flet. Gjithçka do ta gjeni te suplementi Panorama Plus. Ndërkohë, një tjetër zhvillim dhe një tjetër lajm i cili është në suplementin Panorama Plus është Ilir Shaqiri, njoha një balerin që ma hoqi trurin, publiku e kryqëzon në rrjetet sociale. Kjo është gjithçka në fakt për gazetën Panorama për këtë ditë të shtunë. Ne do të kalojmë te një tjetër gazetë e përditshme. Bëhet fjalë për gazetën Tema, një gazetë e përditshme dhe kjo, dhe në lajm të parë ka përplasja Berisha Basha, vetëm një fitues socialistët. Ndërkohë, një tjetër lajm i rëndësishëm është Berisha porosit në Itali sken luksoze 100.000 euro për kuvendin.
Ndërkohë, gjithçka ndodhet në faqen 3. Një analizë vjen edhe nga botuesi i kësaj gazete, Mero Baze, i cili shkruan se a do të ketë sukses një kryengritje anti-amerikane në Shqipëri. Opinioni i dytë vjen nga Frok Çupi, i cili është shpeshherë edhe pjesë e paneleve tona të diskutimit, i cili shkruan ka një opinion me titull "Me 400 vet nga mamurrasi unë marr qeverinë. Tani është koha ta provosh Sali." Një tjetër opinion vjen edhe nga gazetari Mitro Çela, "Sorosi në Shqipëri, një histori për të qeshur dhe për të qarë." Opinioni tjetër vjen nga zoti Pajtim Bello, 11 dhjetori, fitoria e hidhur e foltoristëve. Ndërkohë që në faqet e parë është artikulli që padyshim bën fjalë për atë betejë që ka zoti Berisha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe titulli është "Të ngrihesh nga varri kundër SBA-s". Në brëndi, ka të bëjë me një zhvillim që lidhet me eskortën e foltores Berisha, Benz 111.000 euro, ndërsa Albana Vokshi Land Rover 47.000 euro, Flamur Noka 40.000 euro automjet, Tritan Sheu BMW X5-a, 2 BMW X5-a, Shkëlzeni 88.000 euro makinë, Polo Paloka makina luksoze. Lajmi më tej shkruan se është një lloj analize në lidhje me automjetet që kanë edhe zoti Berisha dhe gjithë mbështesit e tij kryesor, dhe shkruan se Sali Berisha do të mbajë nesër foltoren e madhe në Air Albania, arenën e madhe të shqiptarëve, duke finalizuar aksionin për rrëzimin e Luzim Bashës dhe si kulmin e reagimit. Gjithçka do ta gjeni në faqen 3. Ndërkohë, në faqen 4-5 është një tjetër intervistë e rëndësishme në fakt, e zyrtarit amerikan të Departamentit të Shtetit, zotit Gabriel Escobar, i cili ka thënë se nuk ulemi me Berishën, do të ketë pasoja. U shpallë në ngrata për korupcion. Mos dëgjoni pralla me Soros, drejtësia shqiptare të nisi hetimet. Zëvendës ndihmës sekretari i DASH, Gabriel Escobar, ka paralajmëruar Partinë Demokratike dhe Sali Berishën se do të ketë pasoja të forta. Ndërkohë, gjithë ky informacion mund të gjendet në faqen 4 dhe 5. Një tjetër informacion i rëndësishëm, intervistë, janë kujtimet e ish gazetarit të Zërit të Popullit, biseda me Agim Popën, ku më tregoi të vërtetën rreth akuzës së Enverit për takimin e Mehmet Sheut me Titon. Gazeta Tema publikon kujtimet e gazetarit, publicistit, përkthyesit, studiuesit, shkrimtari, dramaturgu dhe diplomatit të njohur Bashkim Trenova. Në brëndi do gjeni gjithë informacionin dhe të gjithë këto informacione që unë ju lexova pak më sipër në faqen e parë. Kalojmë tani te një tjetër e përditshme që është Gazeta Shqiptare. Gazeta Shqiptare edhe kjo në lajm të parë ka pjesën e intervistës që ka dhënë dje Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, i cili ka thënë se SBA Escobar pasoja për PD-n nëse zgjedh kryetar dikë nën grata. Paralajmërimi i zyrtarit të DASH do të ketë më shumë përcaktime publike për liderët e korruptuar në Ballkan. Dënoni njerëzit që janë pjesë e korrupsionit. Mund edhe të sjellim prova. Ky është lajmi i parë i gazetës shqiptare. Ndërkohë, lajm tjetër ka të bëjë padyshim me kuvendin që do të mbledhi zoti Sali Berisha, një kuvend i thirrur ditën e sotme. Firmosën për kuvendin e 18 dhjetorit, Partia Demokratike publikon shifrat e delegatëve. Berisha mbledh kuvendin kombëtar në stadium. Bardhi, ne kemi 70% të delegatëve më 18 dhjetor. Çfarë do të ndodhi sot në Air Albania? Porositë e Berishës për delegatët dhe mbështetësit e PD-s. Një shkrim që vjen nga kolegja Valentina Madani. Në të thuhet se lideri historik i të djathtës Sali Berisha dhe të paktën 4200 delegatë të kuvendit do të mbledhen sot në stadiumin Air Albania, jo thjesht për të shkarkuar Luzim Bashën, por në një përpjekje për të ndryshuar vetë Partinë Demokratike. Ky është informacion të cilin do ta gjeni padyshim në faqet kryesore në faqen 2 dhe 3.
Ndërkoh, kalojmë të një tjetër zhvillim, është ISSH, miraton shpërbimin e fund vitit prej 5.000 lekësh për pensionistët. Edhe ky në fakt është një informacion mjaft i rëndësishëm që lidhet me shpërbimin që do të marrin pensionistët për festat e fund vitit, ku shkruen kategoritë përfituese, Astrid Hado, që ndryshmëri financiare dhe performansë pozitive në grumbullimin e të ardhurave. Parat do të kalohen në dhjetor 2021 dhe paguhen gjatë këti muaj. Në brënti, shkruhet se gjatë muaj dhjetor, pensionistët mund të tërheqin shpërblimet e fund vitit në masën prej 50.000 lekësh të vjetra. Gazeta Shqiptare publikon sot edhe vendimin e Këshillit Administrativ të Institutit të Sigurimeve Shoqërore me vendim unanim. Këshilli miratoi projektin e vendimit të Këshillit të Ministrave për shpërblimin e pensionistëve me 50.000 lekë dhe festat e fundvitit 2021. Gjithë kjo informacion mund të gjendet në faqen 11. Ndërkohë do kalojmë tani të tjera informacione që padyshim vijnë nga qyteti i Vlorës. Zbardhet skema, tjetërsuan pronat e bregdetit të Dërmiut dhe të Himarës. Arrestohen 6 persona, 3 në kërkim. Ka qenë një lajm i cili ka mbuluar një vëmendje dhe ka patur një vëmendje të madhe një ditë më parë dhe gjithçka mund ta gjeni në faqen 9. Kalojmë te një tjetër informacion, Luarasi çel forumin për leadershipin, fton nën kryetaren e kuvendit. Gjithçka mund ta gjeni në faqen 10. Kalojmë te një tjetër informacion, por që lidhet tani edhe me atë suplementin e fundjavës, suplementin e të shtunës që quhet Bluetooth dhe ka më shumë argëtim, jo vetëm çmim i madh, ja sa paguajnë VIP-at e Big Brother për çdo ditë qëndrimi. Kalojmë të një tjetër informacioni cili vjen nga ekonomia, emrat ishte për ndjekurit, financat japin edhe 2 java fat për 10.000 për fituesit. Ndërkoh, do të kalojmë edhe të 2 opinionet kryesore të ditës. Opinioni i parë vjen nga gazetari Mitro Çela, Sorosi në Shqipëri një histori për të qarë dhe për të qeshur. Kalojmë mëtej edhe tek një tjetër opinion që vjen nga kolegu Anton Abilekaj, dita fundit e PD, ashtu si e njohim, fati opozitës dhe fati i Ramës. Ishte gjithçka në fakt që kishin përgatitur kolegët e gazetës shqiptare, tani do të kalojmë në një tjetër të përditshme, të rëndësishme dhe bëhet fjalë për gazetën Dita. Gazeta Dita në kryeartikull të saj ka Bari dhe Escobari, është informacion dhe analizë. Si do të rjedhin ngjarjet ditët e ardhshme pas foltores së sotme në stadium? Një analizë për çfarë pret PD-ja dhe çfarë pret PD-n, babën dhe dumbabasin që dumbabisët që do të jenë sot në Air Albania. Kryengritja anti-amerikane në Shqipëri sot shënon kulmin e saj. Në historinë politike të këtij vendi 11 dhjetori 2021 do të hyjë si ditë turpi. Por mesazhi i fundit amerikan për Saliun, përveç se politik, ishte edhe ligjor. Cili është testi i parë dhe kur do të ndodhë ai? Mund ta gjeni krye artikullin në faqen 2 dhe 3. Ndërkohë, do të kalojmë te një tjetër informacion që lidhet po me faqen e parë. Stërvitet në një dhomë të improvizuar 4x4, por del kampion bote. Është një lajm i rëndësishëm në fakt që ka ndodhur ditën e djeshme, ku Briken Çalia, peshngritësi ynë hero, ka shpallur edhe fitues, ka fituar medaljen e artë në Kazakistan. Ai nuk ka kushte as për stërvitje normale, por shkruajti historinë dje në Uzbekistan. Siguron titullin kampion bote dhe 2 medalje argjendi. Ka qenë një zhvillim shumë i rëndësishëm në fakt i ditës së djeshme. Ndërkohë kalojmë edhe tek dy informacione të tjera që ka gazeta Dita për ditën e sotme. Ekzekutohet biznesmeni i biri aksidentohet me makinë në kërkim 2 të dyshuarit. Ishtë ngjarja e rëndë që ka ndodhur një ditë më parë në qytetin e Laçit. Kalojmë në Brëndësi në Leskovik nga cikli Shqipëria e Harrume nga Auron Tare, faqa 15 dhe 18. Në kërkim të relikteve dhe burimeve arkivore të Fanolit nga Nasho Jorgaqi.
Ndërkohë, kemi një tjetër informacion për gjithë ata që janë të interesuar për mbrojtjen e gjuhëve të huaja. Kushti për mbrojtjen e gjuhëve të huaja, data regjistrimit dhe e provimit, testi. Gjithçka mund ta gjeni në faqen 14. Kjo ishte gjithçka e pregatitur nga kolegët e gazetës Dita. Do të kalojmë te një tjetër gazetë sportive e rëndësishme që lidhet me atë që ka ndodhur me sportin një ditë më parë, ku si që tham, ka patur disa zhvillime mjaft interesante dhe ku Briken Çalia është shpallur edhe fitues dhe ka fituar një medalje ari. Kampion bote Çalia nderon Shqipërinë. Medalje ari në shkëputje dhe argjendi në shtytje e dy garësh. Shkëlqen peshngrici kuqezi. Gjoza mbajtën premtimin u a kishte borxh shqiptarve. Qerima i katërti në bot, gara ime më e mirë. Kalojmë dhe te informacionet e tjera që vinë nga futbolli. Muka Tirana nuk ka rival. Shehi ndërtoi një super grup. Informacioni tjetër vjen nga Partizani, nga Sulejman Sarova, i cili thotë se Partizani luan me stres, por është për titull. Redi Jupi ka dhënë një tjetër intervist, Dinamo është 0 në mesfush e gjeni në faqen 5. Kalojmë të zhvillimet nga Kuksi, Longo si Mourinho, po fola më dënoj për jetë. E gjeni në faqen 7. Kemi pastaj një intervist nga Eduard Prodani, i sekretari FSHF-s, Prodani e strad me shoqatat, duhet ndaluar. Ndërkohë në foto është edhe familja e Briken Çalias, i cili ka sakrifikuar kur të tjerët rinin rrugëve, thot familja e tij. Një editorial i cili vjen nga Besnik Dizdari, anormalitetet e një kampionati normal. Ndërkohë kemi dhe informacionet që vijnë nga futbolli në arenën ndërkombëtare, fillojmë me Juventus Venezia, Allegri përjashton Arturin, për para Giros me gondol. Një informacion që vjen nga Inter, Barella me a culpa dhe apel ndaj UEFA-s, mos më dënoni. Benzema Suarez u qirit e uritur drejt derbit. Ndërko ka dhe shpallje për ato ndeshje që do të zhvillohen këtë fundjavë, ku është Kastrioti Egnantia, do të luhet në 13:45 ditën e diel. Vllaznia Skënderbeu do të luhet po ditën e diel në 16:45, ndërsa të hënën do të luhet Teuta Kuksi në orën 16:45, Partizani Dinamo në orën 19:45, Laçi Tirana do të luhet ditën e martë në orën 13:45. Kalojmë të një tjetër gazet, e cila del një herë në javë dhe që Report Televizion ka vendosur që t'ja u paraqes edhe këtë gazetë Juve. Bëhet fjalë për gazetën Kushtrim Brezash. Në faqet parë është mos e përdorni historinë për interesa partiak, zotrinj politikan. Është një analizë dhe një deklaratë e kryesisë së Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve të Lanç dhe të popullit shqiptar nderi i kombit, të cilët mund ta lexoni në brëndi. Ndërkohë, në faqen 3 do gjeni një pjesë dedikuar Theodori Mastorës, hero i popullit. Në shkollën e muzikës, Jani Kukuzeli të Durrësit i kushtohet rëndësi edukimit adhetar. Mund të gjeni këtë informacion në faqen 5. Kemi derdhur gjak me ok është një tjetër informacion që mund të gjeni në faqen 2. Nga diskutimet për konferencen e 12 kombëtare të Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve të Lanç, nderi kombi do të gjeni në faqen 6 dhe 7. Një tjetër informacion lidhet me festat tona kombëtare. Festat tona kombëtare u festuan me krenari e madhështi nga diaspora jon, një informacion të gjeni në faqen 8. Dhe dy informacionet e fundit që kjo gazet ja ofron publikut, lidhen me faqen 8,
Patos, mbresa nga përkujtimi 78 vjetori të formimit të batalionit Partizan Petro Sota. Ndërko kemi edhe një thirje që ka bërë Gazeta Kushtrimi i Brezave, ndaj të gjithë atyre personave që duan të bëjnë abonimin në gazet për 3 muajt që vinë, dhe ku padyshim informacionet të tjera që lidhen me këtë kategori të qytetarve mund t'i gjeni në këtë gazetë.